Lindën dhe rritën 8 fëmijë, por sot ata të dy jetojnë të braktisur, të varfër dhe pa shtëpi. Kjo është drama e rëndë e dy bashkëshortëve nga Kavaja, Fiqiret dhe Qërime Tafa, të cilët u shkëputën nga fshatrat e Lushnjës pak vite më parë për një jetë më të mirë, por që asnjëherë nuk e gjetën. Kjo familje nuk ka asgjë, me frigoriferin bosh ata presin çdo ditë se çfarë do i dërgojnë fqinjet e tyre. Zonja e shtëpisë Qërime Tafa nuk i mban lotët pasi dhimbja për të është e madhe. Vetëm me pensionin në vlerë 15.000 lekë me bashkëshortin e sëmur, Qërimja thotë se nuk mundet të bëjnë asgjë pasi ato para nuk ju dalin as për ilaçe dhe ushqime. Me frikën se nesër do të dalë në rrugë pasi pronari i shtëpisë e kërkon atë, ajo nuk do t'ia di për vaktin që i kem pangrën, por dëshiron një shtëpi të saj ku askush të mos i trokas për ta flakur në rrugë. Po ai zoti i shtëpisë na ka thënë që do dilni se e kam shtëpinë time. U kam dërur shumë. S'ka më zbuk të ha, si ku du shkoj, nuk e di. E kemi 150.000 lek dy veta, pension. Të zdali për hilaqe, a ishë smurë ku ta qoj. I zoti shtëpis Fiqire Tafa që ndronë në shtrat, në pamundësi për televizor për të na treguar, trishtimin për gjendjen e vështirë e tregojnë sytë e ti.